Pas një periudhe të gjatë, zvarritje është dhe e pritje. Bashkimi Europian hap zyrtarisht bisedimet për antarësimin me Shqipërinë. Telenovela me Sofis dhe Shkupit, e cila mbante Varur dhe Tiranën, merr fund në Korik, duke bërë të mundur organizimin e konferencës së parë ndërqeveritare. Ndërsa në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku shulur Qipria nahet, Shqipëria vlerësoi për angazhimin e saj edhe si bashkëpenbajtëse me Shtetet e Bashkuara për çështjen e Ukrainës. Në Bruxelles, zyrtarizimi nisi së bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian ka mbetur pezull. Pa shumë shpresë se gjërat mund të lëvizin në drejtimin e pritur, qeveria shqiptare vendos të kërkojë që procesi për vendin të mos mbetet më tej i lidhur me veton e Bullgarisë ndaj Maqedonisë së Veriut. Shpresojmë që Bullgaria të hapi rrugën dhe të dyja vendet fillojnë negociata formale. Në rast se kjo nuk do të ndodhë, ne do të ndryshojmë kursin. Vdekja e radhës për shqyrtimin e rastit të dy vendeve ballkanike është në qeshor, përballë agresionit rus në Ukrainë. Bashkimi Evropian ka ndjerë se duhet të jap sinjale më të qarta për Ballkanin. Në Bruxelles së bashku me udhëheqësit e vendeve anëtare ftohen dhe udhëheqësit e rajonit, ndërsa paralelisht vijon trysnia ndaj Sofjes. Mbi tryezë qëndroni ashtu quajtur i propozim francez. Dy ditë para takimit, kryeministri Rama dhe homologët e tij serb dhe maqedonas bëjnë lojën e tyre duke deklaruar se hezitojnë të shkojnë në Bruxelles. I gjithë unioni i marr penga Bullgaria nuk është një spektakël i mirë për tu parë, shkruan zoti Rama në Twitter. E nesër me anisë me sinjale shprese nga Bulgaria për mundësinë e heqjes së vetos, kryeministri Rama niset për në Bruxelles duke mos shprehur me gjithatë asnjë lloj optimizmi. Pas ditë vonë në Sofje bie qeveria duke e paralajmëruar kështu dështimin e radhës në takimin e këshillit. Pas mbledhjes kryeministri Rama nuk do i kursej tonat e forta, sipas tij shkaki i kësaj situate është the crooked spirit of the enlargement. Fryma e deformuar e zgjerimit. Dhe Bulgaria, shpreha më e dukshme e saj. Most stunning expression. Në ditët e fundit të presidencës së saj të BE-s, Franca shton trushnim për një zgjidhje e cila njoftohet gjatë samitit të NATO-s nga presidenti Emmanuel Macron. Pas pak më shumë se e dy javësh parlamenti Maqedonas miraton marrëveshje me Bullgarinë, tre ditë më pas në Bruxelles mbahet konferenca e parë ndërqeveritare. The opening of the negotiation on the accession of Albania to the European Union has now started. Bisedimet për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian nisën. Ndërsa ulja në tryezën e bisedimeve për kapitull konkret paraprihet nga një tjetër fazë përgatitore, Shqipërisi duhet të shfrytëzojë atë që mund të shihet si një momentum i ri në qasjen e Brukselit ndaj rajonit. Në fund të vitit për herë të parë udhëheqësit evropian mbledhen së bashku me homologët e Ballkanit në një takim jashtë kufive të tyre në Tiranë. Një zgjedhje që për Shqipërinë do të shihet si ngjarje më e rëndësishme në historinë e marrëdhënieve të saj ndërkombëtare. Ndërsa për rajonin, një shtys për përshpejtimin e procesit të integrimit. Presidenti Ilir Meta do të mbyllë 5 vitet e një mandati të shënjuar nga përplasjet e forta me shumicën socialiste, fal votave të së cilës ai kishte marrë dhe postin më të lartë të shtetit. Dy përpjekje për ta shkarkuar vetëm sa kanë konsoliduar të ardhmen e tij drejt opozitës. Në presidencë do të ngjitet një ushtara karriere, generali Bajram Begaj, deri në ato momente shefi shtabit të përgjithshëm. Në fillim të shkurtit, gjykata kushtetuese nisi seancat publike të procesit mbi vendimin e parlamentit për shkarkimin e kreut të shtetit. Shkeljet procedurale që nga mosdhënia kohë zotit Meta për të paraqitur në Komisionin e Ligjeve deri te shpejtësia për thirrjen e seancës, ku po ashtu u fut në shkeljet rregullores dhe një pikë shtesë në rendin e ditës, do të përbërnin thelbin e mbrojtjes së presidentit. Nuk ka pasur, nuk ka lëndë për të iniciuar procesin e shkarkimit të presidentit. Gjatë procesit hihet rënda dyshimi do të hidhen mbi një shkresë të parlamentit që shfaqet me dy data të ndryshme. Kemi të bëjmë me një manipulim të provës. Në krahun tjetër, profesorësit e shumicës në parlament përsëritën qëndrimin se sipas tyre presidenti Meta ka shkelur rënd kushtetutën para dhe gjatë procesit zgjedhor të 25 prillit 2021, duke u bërë palë me opozitën apo duke nxitur gjuhën e urrëties dhe të dhunës. Gjykata vendos të rrëzoj parlamentin. Në vendimin e publikuar mbrëmjen e 16 shkurtit, vlerësohet se nuk ka patur shkelje të rënda të kushtetutës për të cilat kreu i shtetit mund të largohej nga detyra. Ka presidenca deklarojnë se vendimi nuk përbën asnjë surprizë. Socialistët ndërkaq janë të bindur se Ilir Meta duhet shkarkuar. Pasi humbën dy betejë të drejtpërdrejta me të socialistët, nuk duan të humbasin kohë në gjetjen e pasuesit të tij. Ata i kanë votat për të zgjedhur të vetëm, por publikisht deklarojnë në mënyrë të përsëritur se nuk duan një emër nga partia e tyre dhe kërkojnë dialog me opozitën, duke vënë megjithatë në dukje për çarjet në gjirin e saj. Është një anë me copa dhe me çika, apo si të shofs, këthën nuk e kemi zgjedhur ne. Ajo që zgjedhin është që ta ushqejnë darin e thellë brenda demokratëve. Me Saliun ne nuk kemi punë.
Nëse ju do të bëni zgjedhjen që drejtoni nga një vdekur në Partinë Demokratike, do të ndërpresim çdo marrëdhënie. Një lëvizje që nuk rezulton fort e vështirë. Ça bëhet këtu? Zoti Berisha uluni në vot, nuk ju kam dhënë fjalën. Në ndryshim nga pala tjetër, grupimi udhëhequr nga kreu i grupit demokratën Keleta Alibeja zgjedh të përfshihet në procesin për zgjedhjen e presidentit. Aleatët e së djathës kërkojnë një qëndrim unik të opozitës. Ndërsa procedurat u hapën zyrtarisht më 10 maj, zoti Alibeja bëri parë një hap duke propozuar që kandidaturat të ofrohen nga opozita dhe socialistët të eliminojnë emrat, duke lënë vetëm 2 prej tyre që të diskutohen më pas mes palëve. Mbi këtë propozim do të debatohet gjatë derisa duket se arrihet një marrëveshje fjale. Pranohet dokumenti juaj deri në raundin e tretë. Raundin e katërt e ka thënë kushtetuta si zgjidhet. Bien dakord? Po. Po ki parasysh edhe një gjë. Çdo shkelje, siç e ke lexuar në dokument, i këtyre rregullave është shkelje marrëveshjes. Dakord? Okej, okay, u vendos. Po shumë shpejt palët nuk merren vesh me styre se për çfarë kishin rënë dakord dhe gjithçka kthehet në pikën 0. Në ndërkohë raundi i parë është djegur dhe të njëjtin fat do të kenë dhe dy të tjerët. Socialistët shkojnë drejt raundit të katërt me mundësinë për të zgjedhur të vetëm. Emri për zgjedhur do të jetë ai i generalit Bajram Begaj, shefi i shtabit të përgjithshëm, të cilin zoti Rama do e përshkruaj si shëmbëlltyra e atij normaliteti, e asaj qytetarie, e atij sensi të shërbimit ndaj vendit dhe ndaj njerëzve të këtij vendi, për të cilin ajo zyrë ka një nevojë urgjente. Të dy takohen pa të mbrëmi në zyrën e kryeministrit. Të nesër mbledhja e grupit parlamentar socialist do të jetë thjesht një formalitet. Askush nuk kërkon mendimin e tyre, por vetëm firmat për zyrtarizimin e kandidaturës dhe votën për pasdite e pas dite, ku zoti Begaj merr mbështetjen e shumicës së majtë dhe vetëm 4 vota kundër. Peta fundit pra. Pjesa dërmuese e opozitës nuk ishte në momentin e votimit. Në 24 korrik, zoti Begaj do të bëjë betimin. Këtë mision do ta kryej mbi palët, por unë nuk do të qëndroj neutral ndaj asnjërit që bie ndesh me këtë betim. Ndarja e fort në Partinë Demokratike, nisur që vitin e shkuar, do të thellohet më tej. Sulmi i mbështetësve të ish kryeministrit Sali Berisha për të marrë selin shënon një thyrje të pariparueshme. Dorheqja e kryetarit Basha nuk i qetëson ujëra dhe termi bashkim gjatë më shumë si një eufemizm në Partinë Demokratike. Me rimarrjen e kontrollit të zyrave të partisë, zoti Berisha zgjedh të qëndroj më pranë me partinë e re të ish presidentit Meta. Ultimatum i dhënë kryetarit Basha për të liruar zyrën brenda 5 janarit u spostua vetëm e pak ditë. Ish kryeministri Berisha ftoi demokratët të bashkohen për të marrë në dorëzim shtëpinë e tyre. Në 8 janar, sedia e partisë rrethohet nga të gjitha anët. Përpjekjet për të hyrë pengohen nga dyert e blinduara si jashtë, po ashtu edhe në mjediset e brendshme. Mbështetësit e zotit Berisha përdorin edhe shkallë për të ngjitur direkt në katin e dytë duke hasur rezistencë nga brenda. Nuk mungojnë nga ana tjetër dhe gurët. Pavarësisht kësaj, zoti Berisha flet për protestues paqësor. Situata qetësohet vetëm pas tërhyrjes së policisë. Në mbyllje të protestës, zoti Berisha e premton rikthimin në forma edhe më të fuqishme se kjo që bëm sot. Në mbrëmje zoti Basha u tregon gazetarëve gjurmët e shkatërimit brenda selisë. Ai deklaron më pas se sot Sali Berisha ka kryer punë me Partinë Demokratike dhe me demokratët. Natën duke u gdhirë 11 janari, kryesia e partisë reagon me dorë të hekur duke përjashtuar zotin Berisha dhe 8 emra të tjerë të njohur, pjesë e komisionit të rithemelimit, mas pezullimi për 19 funksionar partijak dhe deputet. Ndryshe nga që kishte parlemruar, zoti Berisha nuk tenton më marrjen me forcë të selisë. Betejë ati do të përqendrohet e zgjedhjet e pjesme vendore që si pas dekretit të presidentit Meta do të mbahen në 6 mars. Fushata do të dominohet më shumë nga rivaliteti brëndshëm se sa nga përpjekjet kundër shumicës në pushtet. Palët do dalin se cila me nga një kandidat të veti në 6 bashkit ku zhvillohet gara. Në pamundësi për të u regjistruar në emrin e PD-s,
Zoti Berisha huazon siglën e LSI-s duke u bërë pjesë e koalicionit të regjistruar prej saj dhe Partisë Demokristiane. Të pashqetësuar, socialistët nuk humbasin në rastin për të ironizuar kundërshtarët në luftë me njëri tjetrin. Politika i sjellë për para jush, edhe Eri Seldën, edhe ata dy tjerët që keni këtu. Njëri që e ka sjellë vrima e bravës, tjetri që është një copë e bishtit vares. Socialistët fitojnë 5 nga 6 bashkitë në garë, përveç Shkodrës që merret nga Bars Pahia, kandidati i Rithemelimit. Ish-kryeministri gëzohet faktit se kandidatët e tij përveç Rogozhinës kanë dalë mbi ata të Bashës, pasi siç u shpreh, këto zgjedhje ishin rikthimi i Sali Berishës. Në anën tjetër, zoti Basha do të habisme deklaratën e tij një ditë pas votimit. Unë nuk kam humbur asnjë garë në jetën time. Ai zotohet se nuk do të braktisë detyrën e tij, por po atë ditë gjendet në ndryshninë e fortë të mbështetësve të vet që kërkojnë tërheqjen. Dy nën kryetarët e partisë Gjek Markaj dhe Duma e ndërmarrin pa më dyshje një hap të tillë. Tërheqja e Bashës shihet si një mundësi për të nxitur të njëjtin veprim dhe nga ana e ish-kryeministrit. Një tërheqje e të dyve do të ishte rruga përpara për të gjetur bashkimin mes demokratëve. Vetë zoti Basha flet për vënien time në dispozicion të zgjidhjes në të gjitha format dhe mënyrat e mundshme. Dhe disa ditë më pas ai njofton largimin nga kreu i partisë. Kam vendosur të hedh një hap pas duke u dorëhequr. Drejtimi kalon nën kryetarin dhe kryetarin të grupit parlamentar Keleda Libeaj. Në kampin tjetër, zoti Berisha nuk sheh arsye për të bërë pas. Përkundrazi 4 ditë më vonë, pak pasi gjykata e Tiranës vendos të njohë statutin e kuvendit të organizuar për ti, a i shfaqet në zyrat e partisë duke marrë kontrolin e selis. Ish-kryeministri bën thirrje demokratëve ti shtrin dorën njëri tjetrit sot dhe të bashkohen. Por për zotin Ali Beja, interesat e demokratëve nuk mbrohen duke patur në parti një profil politik, një deputet, aq më keq një kryetar partie, i cili është etiketuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si non grata. Disa ditë më vonë ai do të ankimojë vendimin e gjykatës së Tiranës, një veprim që nuk gëlltitet nga pala tjetër. Ai për mua pushon se qeni kryetar grupi parlamentar. Në këtë klim, mos përputhje është të skajshme, çdo tentativë që synon afrimin mes palëve duket e dështuar që në nisje. Me 16 prill, zoti Ali Beja paraqet ato që quhet si platformë parimesh për bashkimin e demokratëve, mbështetur nga shumica e grupit të deputetëve. Dokumenti ofron në rikthimin e të gjithë të përjashtuarve apo pezulluarve nga grupi, por jo të zotit Berisha, si dhe kërkon ndërprerjen e procedurave të zgjedhjeve në parti të nisura nga pala tjetër për të ngarkuar një grup të përbashkët pune për ristrukturimin e partisë. Propozimi hidhet poshtë kategorikisht. Më 30 prill kuvendi i thirrur nga Rithemelimi shkarkon zotin Ali Beja nga drejtimi i grupit parlamentar, ndonse shumica dërmuese e deputetëve refuzon të bëhet pjesë. Kuvendi i hap rrugë zgjidhjes së kryetarit të ri, pavarësisht se për të gjithë është e qartë se do të jetë thjesht një formalitet. Edhe fjala e mbajtur nga zoti Berisha është ajo një drejtuesi de facto. Më 22 maj ai do të shpallet fitues përballë një konkurrenti të vetëm, Ibsen Elezit, një figurë lokale e demokratëve. Zoti Berisha do të vijë të ndjek projektin e nisur pas goditjes që mori nga Departamenti Amerikan i Shtetit në 2021-shin që i ndalon atij hyrjen në Shtetet Bashkuara. E njëjta mas do të vijë në korrik dhe nga Britania e Madhe. Ish-kryeministri flet sërish për një vendim pa prova e fakte. Mes palëve në Partinë Demokratike, një mundësi e dytë afrimi do të shfaqet në tetor, ndërsa ka nisur përgatitjet për zgjedhjet e arsimit vendore të majit 2023, për të cilat grupimi i zotit Berisha do të përdorë sistemin e primareve për caktimin e kandidatëve me votë në anëtarësisë. Pala tjetër ofrohet për gjetjen e një mundësie që Partia Demokratike të dalë me emra që gëzojnë mbështetjen e të gjithëve. Do të ulemi të shikojmë modalitetet se si bëhemi gjithë bashkë për të mundur Edi Ramën në zgjedhjet lokale. Nga ana e tij, zoti Berisha saktëson: nuk mund të tërhiqem nga primaret. Primaret janë një kusht i ekzistencës së kësaj force sot. Zoti Bardhi do të ketë disa takime me zotin Paloka, por pak javë më vonë njoftohet dështimi i radhës. Grupi i përfaqësuar nga zoti Ali Beja bën përgjigje se palën tjetër. Kundërpërgjigja vjen e prerë. Statuti është jashtë lloj imagjinate, kompetence për tu shkelmur. Marrëdhëniet mes tyre mbetën të ndera. Në fund të vitit, gati sa nuk kacafyten me njëri tjetrin. Pasi pas ditën e 24 korrikut, lë presidencën, ish kreu i shtetit nuk pret as 24 orë për të u rikthyer në forcën politike që krijoi në 2004.
ku rimer tesërën e dorëzuar formalisht 5 vjet më parë. Kisha pak nostalgji për këtë dokumentin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Por në fakt nuk është vetëm nostalgji, si për të dëshmuar se ajo parti i përket atij, po atë mbrëmje shkrin të gjitha strukturat drejtuese dhe njofton emrin e saj të ri. Ju ftoj nga Partia e LSI-s në Partinë e Lirisë. Mendrimin e emrit hiqe çdo referencë me të majtën. Dashka Zoti Meta shfaqet duke përshëndetur me dy gishtat lart një simbol i demokratëve të ndodhur në një pikë të errët të historisë së tyre. Të nesër mendaj Zotit Meta vjen një goditje e papritur. Autoriteti i dosjeve ka njoftuar parlamentin se pas një emaili anonim ka hasur emrin e tij në dokumentat e sigurimit të shtetit si denoncues i një ish shoku të klasës gjatë viteve të universitetit. Zoti Meta mohon me një herë dhe kategorikisht një gjë të tillë dhe akuzon drejt për drejt autoritetin e dosjeve se përdoret si një instrument për dezinformim dhe për ushqim propagandistik. Më vonë ai do të ngrejë patindaj autoritetit. Socialistët hidhen me shpejtësinë veprim duke depozituar nisma të ndryshme ligjore, ndonse më parë nuk i kanë marrë në konsiderat edhe disa kërkesa të përsëritura të vetë autoritetit. Në thelb qëllimi i tyre duket se është i ngrenë mure sa më të larta rrugës së ish-presidentit. Megjithatë, deri në fund të vitit ata do të miratojnë vetëm dy ndërhyrje ligjore fal dhe bashkëpunimit me deputetët demokratë të grupit Ali Bejaj. Ish-kryeministri Berisha do t'i dalë më një herë në krah Zotit Meta. S'ka asnjë lidhje. Asnjë lidhje me Ilir Recep Metën. Të njëjtën gjë ai do të bëjë dhe pasi mësohet se prokuroria e posaçme ka nisur hetime të ndaj Zotit Meta pas padisë për korrupsion dhe pastrim parash nga ish-deputeti Halit Valteri. Me një të kaluar dashuri urrëtie me njëri tjetrin, ata do të firmosin së bashku marrëveshjen për zgjedhjet vendore të 14 maj 2023. E konsideroj historike marrëveshjen. Është marrëveshja më parimore që i shërben demokracisë. Nga ky moment do të shfaqen së bashku dhe në protestën e organizuar në nëntor, si dhe në atë të dhjetorit ditën e samitit BE Ballkani Perëndimor në Tiranë. Ndonse e zbet në pjesmare vëmendjen mbi protestën do ta marrë një incident i ndodhur para saj kur Zoti Berisha sulmoi dhe goditet me grush nga 32-vjeçari Gert Sheu. Policia njofton se bëhet fjalë për një person me çrregullime psikike, por demokratët nuk kanë asnjë dyshje dhe bëjnë përgjegjës kryeministrin Edi Rama. E konsideruar si një ndër aferat më të mëdha korruptive, çështja e inceneratorëve një zhvillime të rëndësishme. Disa persona arrestohen për rastin e Fierit, mes të cilëve deputeti socialist Alqi Blako. Të tjera arrestime do të pasojnë, por pronarët e kompanive mbeten në arrati. Në fund të vitit prokuroria e posaçme mbyll hetimet për 2 nga 3 impiantet e trajtimit të mbetjeve. Çështja e Tiranës është ende hapur. Kras prokurorisë, e cila në dhjetor të 2021-shit ka kryer arrestimet e para për fshir ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka, çështja e inceneratorëve vijon të jetë në qendër të debateve politike. Ajo do të mbërthejë për ditë me radhë vëmendjen kur zyrtarë dhe ish-zyrtarë të gjitha niveleve do të paraqiten në komisionin e posaçëm hetimor, të drejtuar nga Demokratia Jorita Tabaku. Për afër dhjetor do të zgjas vetëm seanca me kryeministin Rama, i përfshirë në një debat shifrash me përfaqësuesit e opozitës. Në total janë 433 milion euro. Se kuptoj lumturin që ke angazhuar 433 milion euro? Qetësoj, qetësoj, të lutem. Janë 430 ta përfundoj pyetjen. Që do angazhohen për të pastruar, për shërbimin deri në 4027 në territorin shqiptar që janë vjedhur. Ule zërin, ule zërin. Seriozisht. Ule zërin, ule zërin. Seriozisht. Ule zërin, ule zërin, ule. Deputeti socialist Alqi Blako, një ndër emrat e lakuar për rastin e inceneratorëve, nuk dëshmon në komision, sipas tij prokuroria e cila e kishte marrë në pyetje ja kishte ndaluar të shprehej publikisht për çështjen. Parlamenti do t'i kërkohet arrestimi i tij, ndërsa lëshohen 14 urdhra arresti të tjera, mes të cilave një i dytë dhe për ish-ministrin Koka. Deputeti socialist dorëzon të nesër me vullnetarisht mandatin, por arrestimi i tij ngre pa ndehma nga më të ndryshmet pasi për orë të tëra policia nuk arrin ta gjejë derisa vetë dorëzohet në orët e para të mëngjesit të 1 prillit. Kryeministri Rama flet sërish për përgjegjësi individuale, ndërsa deklaron: "Unë jam shumë krenar për ato vepra, veprat janë aty." Në fakt impianti i djegjes është i gatshëm vetëm në Elbasan, ndërsa në Tiranë as që ka nisur nga ndërtimi. Në nëntor lëshohen 11 urdhra të tjera arresti për rastin e Fierit. Bëhet fjalë për ish administrator të kompanisë dhe drejtues shoqërisë private që dyshohet të jenë përfshirë në manovra financiare fiktive me vlera disa milionë eurosh. Në dhjetor, prokuroria e posaçme njofton dërgimin për gjykim fillimisht të çështjes së Elbasanit e më pas atë të Fierit, me një total prej 26 pandeurish, përfshirë pronarët në arrati të kompanive përfituese të koncesioneve.
Nda ish ministrit Koka rëndojnë tre akuza për se cilin ras nga shpërdorimit e tyres dhe korupcioni dhe pastrimi parave, ndërsa për ish deputetin socialist Blako, shpërdorimit e tyres, si për Elbasani dhe Fierin dhe akuza për korupcion në dy raste për inceneratorin e Fierit. Shqipëria kishte e provuar dhe më parë rrjedhjen e të dhënave me patronazhistët, më pas pagat dhe targat, por ajo që ndodh në Korrik dhe sërish më pas në shtator nuk do të jetë diçka që mund të anashkalohet. Gishti përgjegjësisë mbi sulmin masiv kibernetik BNB Iranin, ndaj të cilit Tirana zgjedh kundër përgjigjen e fortë, ndërprerjen e marrëdhënieve diplomatike. Goditja kishte nisur dy ditë më parë, por vetëm të dielën e 17 Korriku, qeveria njofton se sistemet e informacionit janë gjendur përballë një sulmi masiv kibernetik armik të pandodhur kur më parë. Qasja në shërbimet publike online dhe në faqet e tjera të institucioneve qeveritare bëhet e pamundur. Të nesërmen autoritetet deklarojnë se të dhënat e sistemeve të informacionit janë të sigurta e të paprekura. Pak ditë më pas, kryeministri Edi Rama bën të titur se ky është një agresion i organizuar nga një shtet. Me ekipet shqiptare angazhohen dhe skuadrat të Microsoftit si dhe ekspertë amerikan përfshirë FBI-n. Raporti i hartuar prej tyre, si që do të bëjë të ditur disa javë më pas kryeministri, dëshmon se agresioni kibernetik ndaj vendit ton është orkestruar dhe sponsorizuar nga Republika Islamike e Iranit. Zoti Rama njofton ndërprerjen e menjëhershme të marrëdhënieve diplomatike me Iranin si një masë proporcionale me sulmin. Shqipëria merr një mbështetje të hapur nga Shtetet e Bashkuara, të cilat vendosën sanksione të reja ndaj ministrisë iraniane të zbulimit dhe sigurisë dhe ndaj ministrit të saj. Më pas, një tjetër sulm kibernetik godet sistemet e policisë shqiptare, përfshirë sistemin Teams, i cili regjistron hyrje daljet nga vendi. Gishti drejtohet sërish mbi Iranin, i cili nuk i ka harruar antarët televizijës opozitare iraniane të strehuar prej vitesh në Shqipëri. Pavarësisht garancive të autoriteteve se të dhënat nuk ishin prekur, periodikisht ato hidhen pjesë online, që nga emailet e kryeministrit, lëvizjet e tij jashtë vendit, numrat e celularëve të qytetarëve shqiptar apo dhe komunikimet e ish-drejtorit të policisë. Prokuroria ndërhyn duke urdhëruar mos publikimin e tyre, një vendim që has në kundërshtimin e përfaqësuesve të mediave.